Një profesor nga Kosova, një profesor nga Shtetet Bashkuara, Gjermania, apo Holanda, apo Izraeli, edhe pastaj ata bashkohen, bëjnë projekte përbashkët. I dërgoni të rinjt pasi të përfundojnë PhD-n. Dërgoni studime pas diplomike të mira në vendin tim në Izrael. Nëse doni të bëni profesor universitar, zakonisht e përfundoni PhD-n, doktoraturën në Izrael, por pastaj duhet të shkoni jashtë vendit në një universitet ose institut hulumtor të mirë për studime postdiplomike dhe të dëshmoni që të shkëlqyer. Atje, si e dëshmoni këtë me numrin dhe cilësin e publikimeve që bëni atje, pastaj nga mundësia që të të rrisni disa fonde për projekte tuaja, duke të treguar që jeni të motivuar dhe të aftë si shkencëtar. Pastaj mund të ju punsojmë në universitetet tona. Dhe kjo zakonisht ndiqet, është një shembull i shkëlqyer. Një tjetër gjë që duhet të bëhet, një shembull tjetër që Izraeli e bën mirë është, bëhet kjo, nuk ka lidhje ndërmjet qeverisë dhe universitetit. Nuk ka lidhje të drejtë për drejtë. Menaxhmenti i universitetit nuk flet me politikanët, nuk bisedoj me ta. Është një organ ndërmjetës, ndërmjet qeverisë dhe universitetit. Ky organ e ka buxhetin që i andan qeveria, pastaj qeveria largohet. Dhe pastaj është një formulë se si ky organ shpërndan parat tek universitetet. Për shembull, studentët e shkencave dhe të inxhinieringut ka nevojë më shumë para për studentë sepse ju duhen laboratore dhe sepse ju duhen grupe më të vogla e të tjera të tjera. Pra nëse studioni juridikun ose letërsin, nuk keni nevojë për atë shumë para. Dhe është gjithmonë formula, dhe të gjithë dakordohen për formulat. Nuk ka tjetër argumenti. Por, pikëvështrimi kryesor është që nuk ka lidhje të drejtë për drejtë ndërmjet universitetit dhe qeverisë. Nuk bisedojnë, duhet të me menaxhmentin, natyrisht ata. Bisedojnë për vitorë të ndryshme, gjërat të ndryshme, por përsa i përket emrimeve, nuk ka kurfar lidhje. A mund të ndihmoj Izraeli në këtë rast? Dhe si Kosova të dojë të shikon të Izraelin si tregim suksesi për të avancuar sistemin arsimor, a mund të mësoj Kosova nga shteti Izraelit? Absolutisht, shteti Izraelit është mëse